Mëngjes, gëzojmë që jemi mbledhur si gjithmonë si popull I Perëndisë për të adhuruar Perëndin. Çfarë mendoni për ankimin? Pra çfarë mendoni përgjithësi dhe çfarë mendoni në këtë mëngjes për ankimin? A është ankimi mëkat? Ndërkohë fëmijët më largoni që kemi ndruar pak këtë kohën lutjes. Pra, edhe njerë, pyetja ishte çfarë mendojnë për ankimin? A është ankimi mëkat? Në fakt, çfarë është ankimi? Ankimi është qëndrimi që ne kemi zakonisht kur nuk marrim atë çfarë ne duam, kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç duam ne, ose siç mendojmë ne, kur nuk realizohen pritshmëritë tona ose çfarë ne po prisnim. Dhe zakonisht ne mund të takohemi për punën, ne mund të takohemi për shkollën, ne mund të takohemi për prindrit, për fëmijët, për bashortën, për bashortin, për qeverinë, për vendin, për shembull zakonisht ne themi në këtë vend nuk jetohet më, ose nuk rrihet më, ankohemi zakonisht për trafikun, ankohemi për motin, ankohemi për situata ndryshme që ne mund të ndodhemi, për persona të caktuar që na kanë sjellë majtmundës, mund të takohemi për kishën, mund të ankohemi për njerëzit në kish, ata janë të gjithë hipokrit, mund të ankohemi për drejtuesit e kishës, edhe mund të vazhdojmë. Edhe të gjithë ne, secili prej nesh mund të identifikohemi. Ankimi është diçka në fakt që unë luftoj me të çdo ditë. Është shumë e natyrshme që unë të ankohem. Ne jetojmë në një botë në fakt që është mbushur plot me ankues, apo jo? Ne jetojmë në shoqërinë që njerëzit duket sikur vetëm ankohen. Zakonisht ajo çfarë dëgjon në pamjen e parë, janë disa ankime që ne I fshehim, I themi në kontekste më të ngushta, por zakonisht ankimet janë për qeverinë, për opozitën, për vendin, për shoqërinë dhe pastaj situata ndryshme pra që njerëzit ndodhen. Ankimi është një fakt përgjigje natyrshme, një përgjigje natyrore e zemrave tona ndaj situatave të ndryshme, por nuk është në fakt përgjigja biblike e duhur që në fakt nuk merr parasysh as Ungjilli, nuk merr parasysh as çfarë ka bërë Perëndia në jetën tona dhe çfarë po bën dhe çfarë ai do të bëjë. Ne ankohemi sepse ne harrojmë se kush jemi dhe ne ankohemi se harrojmë se çfarë ka bërë Perëndia në jetën tona, çfarë po bën dhe çfarë do të bëjë. Ne ankohemi sepse nuk e shikojmë jetën tonë fakt sipas të vërtetës që ne themi që besojmë, sipas të vërtetës së Ungjillit, që ne rrëfejmë. Pra, ne nuk jetojmë sipas të vërtetës që themi që besojmë për Perëndinë, për shpëtimin, për veten, për botën, për jetën e gjithë më radh. Ankimi në fakt është diçka e natyrshme, apo jo, siç thash pak më herët. Dhe në fakt nuk kërkon lodhesh, në fakt që të ankohesh. Pra nuk kërkon të mundohemi që të ankohemi. Pra zakonisht ne e kemi ankimin siç kemi atë shprehje në shqip, e kemi ankimin në majë të gjuhës. Apo jo. Pra ideja është që ankimi na vjen natyrshëm. Apo jo. Por nga ana tjetër, të qenurit falendërues, të qenurit mirënjohës, kërkon të mendohemi, kërkon të lodhemi, dhe zakonisht ne preferojmë rrugën më të lehtë. Apo jo. Pyetja që shtrohet më tutje për ne që jemi ndjekës të Krishtit. A na shkon neve për shtat ankimi? Ne që jemi bijtë e Perëndisë, pra, që kemi besuar në Krishtin. Ne që jemi shpëtuar nga mëshira dhe hiri I Perëndisë. Neve që I njohim Perëndinë, që jemi njohur atë vetë, që ne jemi transformuar me atë hirit e Tij, a na shkon neve ankimi. Pastaj kemi thënë tashmë, a është ankimi mëkat? Çfarë është në fakt e kundërta e ankimit? Okej, mos ankohemi, por çfarë? Çfarë është pastaj një zemër ankuese ose çfarë tregon një zemër ankuese? A mund të rritemi ne dhe mund të bëhemi falendërues, të mësojmë të jemi falendërues? Pse ankimi pastaj është mëkat? Si ta luftojmë ankimin? Pastaj pyetja tjetër është, a e dëmton dëshminë tonë ankimi? Qose ne njihemi nga njerëz që jemi ankues, pra si e dëmton dëshminë tonë si besimtar dhe si kish? Pyetjet e si këto do të marrin përgjigje në fakt nga Mesazhi Filipianëve kapitulli 2, vargjet 14 dhe 16, kështu ju ftoj të hapni Biblën tek
shpresoj që keni hapur ose mund ta hapni ndërkohë. Dhe sot do të shikojmë së bashku Gëzim të shndrisim dritën e Krishtit në botë. Dhe le të lexojmë Filipianëve kapitulli 2 vargjet 14 deri në 16. Bëni çdo gjë pa ankuar dhe pa kundërshtime, që të jeni të paqortueshëm dhe të pastër, bijtë Perëndisë pa metë, në mes të një brezi të padrejtë dhe të çorrëditur, në mes të cilit ju ndriçoni si pishtar në botë, duke mbajtur lart fjalën e jetës, që unë të kem me se të krenohem në ditën e Krishtit, se unë nuk veprova kot dhe as nuk mundova kot. Amen. Le të lutemi para Krishtit. Ftoj që edhe ju të luteni paraprakisht që Zoti t'ju flasë përmes fjalës së Tij. Shkurtimisht. Po atë dashur ne kërkojmë mirësinë tënde dhe hirin tënd në këtë moment që ne të dëgjojmë fjalën tënde, të pranojmë atë të zbatojmë. Me jep hiro Zot ta shpallot në një mënyrë që nderon ty Perëndi dhe edhe ndihmon gjithë dëgjuesit që janë këtu sot. Lutemi në emrin e shpëtuar të Krishtit. Amen. Mirë, ne siç edhe keni parë dhe tashmë dini që ne po studiojmë letrën e Filipianëve që kemi quajtur letra e Gëzimit, letra e apostullit Paul drejtuar kishën në Filipi, dhe është një letër në fakt që ka si temë kryesore që tashmë kemi thënë që Gëzimi nuk varet nga rrethanat. Pra Gëzimi nuk varet se çfarë na po na ndodh neve, por Jezusi është Gëzimi ynë. Pra ndërkohë që ne jetojmë për Krishtin, ndjekim Krishtin, mbështetemi te Krishti dhe jetojmë për ta njohur atë, për ta bërë të njohur, ne gjithmonë do të njohim Gëzimin e Tij. Tani, vargjet që ne po shikojmë së bashku, vargjet 14 dhe 16 përmbajnë faktikisht një urdhërim të veçantë, po ta shikoni edhe nga ekrani, bëni çdo gjë. Që në fakt një urdhërim që rrjedh nga vargjet që ne kemi parë tashmë më përpara, janë vargjet 12 deri në 13, që kemi parë herën e kaluar. Në fakt, herën e kaluar kemi parë që Perëndia na urdhëron neve të bindemi Zotit tonë Jezu Krisht. Pra një karakteristikë dalluese e besimtarëve është bindja ndaj Jezu Krishtit dhe në mënyrë të veçantë aty na thuhet të vëni ose vëreni vazhdimisht në jetë shpëtimin tuaj që ju keni marrë nga Perëndia, me frikë dhe madje dhe me dritje. Pra, është Perëndia thotë që vepron edhe dëshirën për t'ju bindur atij dhe na jep neve forcën për t'ju bindur atij. Prandaj thotë veproni, thotë ose vëreni në vazhdimisht në jetë shpëtimin tuaj, binduni Perëndisë sepse ai vepron në ju. Ai jep edhe dëshirën, u jep edhe fuqinë për t'ju bindur atij. Pra, ai na thret neve që të veprojmë për shkak se ai vepron në ne dhe në mënyrë praktike ne ta pasqyrojmë nga ana praktike që ne i përkasim atij. Pra, nëse nga ana tjetër ne nuk kemi dëshirë për t'ju bindur Perëndisë, nuk e di se nëse ne vërtet mund të themi që ne i përkasim Jezu Krishtit. Dhe më jeni të japim një shtrëngë të thjeshtë. Nëse ne shartojmë një pemë, pra le të themi një moll të butë, në një trung peme të një pemë të egër, ne mbasi e kemi shartuar, ne normalisht presim që ajo të prodhojë moll të buta apo jo. Tani, nëse Zoti na ka dhënë neve një jetë të re, nëse Zoti na ka shpëtuar neve përmes rilindjes, dhe nëse është ai që vazhdon të veprojë në ne, pra që na jep edhe dëshirën për t'u bindur atij, dhe na jep edhe fuqinë për të bindur atij, nuk duhet të jetë jeta jone karakterizuar nga bindja, nuk duhet të manifestojë jeta jonë nga ana praktike, në mënyrë konkrete, që ne i përkasim Jezu Krishtit, pra që japim frut për Jezu Krishtin, për lavdinë e Tij. Tani, në kontekstin e bindjes që ne paraposhojmë, pra nga këto vargje, në kontekstin e një jete që është bindur ndaj Zotit, sepse ai vepron ndaj ne, pra të vënjes në praktik të shpëtimit, apostulli Paul tani na thret neve tek vargjet 14 dhe 16 në një zbatim më konkret. Pra, diçka konkrete, pra si ne bindemi Zotit, pra si ta vëmë në mënyrë konkrete në këto fjalë që na jep neve, pra ta vëmë në mënyrë praktike shpëtimin pra që ne kemi marrë. Në kontekstin në fakt më të gjerë që vijnë këto vargje, konteksti i këtyre vargjeve në fakt të këtij udhëzimi, atë urdhërimi që na jep apostulli Paul, vjen që nga kapitulli 1 vargu 27 dhe vargu 27 deri në 30 që apostulli Paul çfarë ka bërë? Na ka kujtuar ne që jetojmë në mënyrë të denjë si qytetarë të mbretërisë Perëndisë. Ne jemi qytetarë të mbretërisë Perëndisë në botë, këtu në Tiranë, këtu në Shqipëri, dhe ne do të jetojmë sipas Ungjillit, duke qëndruar fort në frymën e shenjtë, duke jetuar krah për krah njëri tjetrit, për të përhapur Ungjillin, duke mos pasur frikë nga kundërshtarët, nga dhe nga kundërshtimi i Ungjillit, sepse Zoti është ai që na jep neve hir për t'ju bindur
atij pra për të ndarë Ungjillin me të tjerët. Pastaj, ai na ka thirrur neve në unitet, të ecim me të njëjtën dashuri, me të njëjtën mendje dhe të kemi një njëjtën mendësi, të ecim në përulësi duke çmuar një tjetrin më shumë se sa duke çmuar një tjetrin, duke mos parë vetëm interesin tonë, por edhe interesin e tjetrit, duke ecur siç eci Krishti, i cili megjithëse ishte Perëndi, megjithëse ishte në trajt Perëndi, i barabartë me Perëndin, nuk e shmoi fort që të ishte barabartë me Perëndin, po thotë për uli veten dhe u bë shërtor, fakt skllavi ynë për të na sjellë neve shpëtim. Dhe u përul thot, jo vetëm si njëri, përul deri në vdekjen e kryqit, dhe prandaj thotë Perëndia ka lartësuar në vendin më të lartë që në emër të tij të çdo gjuhë të gjunjësohet dhe në emër të tij pra atë të rrafej çdo gjuhë të rrafej që ai është Zot. Tani, edhe një herë vim tek vargje që ne ndodhemi në ekran dhe që unë shpresoj që ju keni hapur. Është edhe një herë një urdhërim specifik që duket qartë, pra nuk do shumë më thot bëni çdo gjë pa ankuar thotë pa kundërshtime dhe na jep arsye pse, apo jo. Por në mënyrë praktike, çfarë po na thot? Ju jeni shpëtuar, vëreni në praktikë të shpëtim, pra jetoni në mënyrë specifike në marrëdhënie me njëri tjetrin në kishë dhe jashtë kishës, pra si të tillë. Dhe zbatimi praktik edhe një herë është që çfarë po bën Perëndia në jetën tonë të pasqyrohet nga ana jashtme, pra të shihet. Tani, me gjithë këto në mendje, le të ndalemi cili është mesazhi këtyre vargjeve. Tani, për shkak se Perëndia na ka shpëtuar, pra nëse ne jemi besimtar, Perëndia na ka shpëtuar, që të shndrisim dritën e tij si bijtë e tij përmes Ungjillit në këtë botë, që është në gjykimin e tij hyjnor. Pra për shkak të kësaj, ai na urdhëron të bëjmë çdo gjë pa ankuar, pa kundërshtime, dhe të jetojmë si bijtë e tij të patmet, duke mbajtur lart fjalën jetëdhënëse të Ungjillit të tij. Tani, kjo mund të duket pak e gjatë, por e ndajmë në 4 pika kryesore. Kemi një urdhërim, pra një urdhërim si duhet jetojmë si bijtë të Perëndisë të patmet, dhe 3 arsye pse ne duhet jetojmë si bijtë të patmet të Perëndisë në këtë botë që është në gjykimin e tij. Pra, duket qartë edhe një herë, qëndroni me mua. Pra, në këto vargje 14 dhe 16 kemi çfarë? Kemi një urdhërim, pra si duhet jetojmë ne si bijtë të patmet të Perëndisë në këtë botë, që është në gjykimin e tij hyjnor. Dhe pse? 3 arsye pse duhet jetojmë. Kemi urdhërimin dhe kemi 3 arsye. Ne të shohim njëra pas tjetrës, nuk ka nevojë që të lexojmë të gjitha, por le të ndalemi te urdhërimi. Urdhërimi thotë: binduni në gjithçka Perëndisë, me gëzim mirënjohës dhe falëndërues si bijtë e tij të bindur. Dhe nëse mund ta themi pak më ndryshe, ndaloni thosë ankuar dhe kundërshtuar, i bëni gjithçka pa ankime dhe kundërshtim. Dhe vargu 14 thotë shumë qartë, urdhërimi është shumë i qartë. Bëni thotë gjithçka pa ankesa, ka mbaron pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Tani, vini re, folja bëni është në mënyrë urdhërore apo jo? Si rrjedhim, çfarë është ky? Është urdhërim. Pra, ne mund ta mbyllim Biblën në këtë moment, mund të largohemi apo jo? Urdhërimi është shumë i qartë. Bëni thot çdo gjë pa u ankuar, se pa ankim dhe pa kundërshtime. Si thonë, ikim? Jo, veni do të qëndroj, ju që do të ikim, mund të largoheni. Shpresoj që jo. Por ideja është këtu, është një urdhërim. Dhe mendoj se kaq do të na mjaftonte, por ama Perëndia në mëshirën dhe në hirin e tij na jep neve arsyet. Edhe ne do donim të dëgjonim dhe arsyet apo jo. Tani kisha në Filipi po trazohej nga mëkatet e ankimeve dhe kundërshtimeve dhe si rrjedhim çfarë ai thotë, ndaloni tani. Sa ankuari dhe së kundërshtuari, bëni thot gjithçka pa ankime dhe pa kundërshtime, ndërsa ju vini në veprim në praktik shpëtimin tuaj me frikë dhe me dridhje. Pra edhe një, ju lutem, dëgjoni pak më. A jemi ne të shpëtuar këtë mëngjes? Qëse ju thoni këtë mëngjes jeni shpëtuar, bashkë me mua, do thotë që ky shpëtim na është dhënë për ta dhënë në praktikë dhe ta vësh në praktikë do thotë që ti bindemi Perëndisë, ti bindemi Jezu Krishtit, që do thotë praktikisht bëni thotë gjithçka pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Ky është urdhërimi. Pra ai na ka shpëtuar neve që të jetojmë në këtë mënyrë. Tani, dëgjoni pak më vonë. Besimtarët gjithmonë ngatrohen këtu. Gjithë ngatrohen.
ne nuk shpëtohemi duke jetuar në këtë mënyrë, por ne jemi shpëtuar që të jetojmë në këtë mënyrë. Pra ne nuk shpëtohemi duke bërë vepra të mira, por ama ne shpëtohemi për të bërë vepra të mira. Ne nuk shpëtohemi duke ju bindur Krishtit, por ne shpëtohemi për t'ju bindur Krishtit. Pra shikoni dallimin. Kështu që të bësh në praktikë shpëtimin do thotë të ndjekish Krishtin, do thotë të jetosh si Krishti, do thotë të ndjekish atë, të ndjekish shembullin e tij, të bindesh atij në çdo fushë të jetës tënde. Tani, vjen re edhe një vargu 14, kemi thënë që është një urdhërim specifik dhe ne kemi thënë që ne duhet i bindemi Zotit me gëzim dhe me mirënjohje ndaj tij. Pra bindja jonë nuk duhet jetë si ajo vajzës që një prindi i tha ulu. Dhe vajza tha nuk ulem. Si ndi për shumë ule, nuk i thash gjë. A i tha ulu, tha se, pas ta e di se që të pret. Edhe ajo tha unë po ulem, tha, por në zemër, tha, jam akoma në këmbë, tha. Pra ishte ulur fizikisht, por ama në zemër akoma që ndronte kundërshtuse, duke murmuritur, duke ankuar. Pra, bindja ndaj Zotit nuk është e tillë. Bindja jonë ndaj Zotit në çdo gjë, thot apostulli Paul, jetë pa ankime dhe pa kundërshtime, që të thotë jetë me gëzim, falendërues dhe mirënjohës ndaj Zotit, çfarë ai ka bërë, po bën të bëjë. Tani, fjala që është përkthyer këtu ankim, nuk besoj se do në një shpjegim shumë të madh, por është në fakt është murmuritje. Që në fakt janë fjalë apo tinguj që ne nxjerrim kështu si në përdhëm, kur nuk jemi të kënaqur. Murmuritja në fakt është në ato raste kur ne nuk jemi të kënaqur me atë çfarë po ndodh, diçka e pakëndshme, diçka e papërshtatshme, diçka zhgënjyese, që vjen si rezultati i qëndrimit tonë egoist që ne mendojmë që duhet jetë kështu. Dakor? Pra ne besojmë që meritojmë këtë gjë, ose nuk e meritojmë këtë gjë, kështu që si rrjedhim ne ankohemi. Murmuritjet janë shprehje si thosh të pakënaqësisë, por që nuk shprehen kështu hapur. Pra për murmuritje është kështu si thua fjalët në përdhëm. Pra nuk e bën të hapur publikisht ato ankesat që ti ke. Dakor? Edhe ju mund të shikoni te Mateu kapitulli 20, vargu 11, ju mund t'ju kujtohet shëmbulltyra e punëtorëve. Jezusi flet për punëmarrësit që kundërshtuan punëdhënësin, që thotë që murmurisnin kundër Zotit shtëpisë, sepse ai pagoi të gjithë me të njëjtën pagë edhe ata që punuan një orë. Dakor? Pastaj kjo fjalë është përdorur në shumë vende në dhjetën e re për ankimin. Për shembull te paragrafi 10:10 thotë për izraelitët në shkërti që u ankuan dhe u vranë, thot nga shkatrusi. Pastaj te Pjetrit 4:9 thuhet jeni mikpritës jeni mikpritës për njëri tjetrin pa murmuritje. Ç'do të thonë? Do thotë që ne jemi mikpritës ndaj njëri që do thotë kur na vjen miku në shtëpi nuk themi është kënaqësi e madhe që ka ardhur sot, por shteshe që erdhi sot. Ke zonë derë. Pra ideja është që kjo është murmuritja. Ose të regon e historinë atë Amerikanit që shkojnë në shkopi, Anastasin dhe të kujtohet, edhe kudo që shkonte, i thonin njerëzit hajde për kafe, dhe ato nuk linin vend pa shkuar për kafe, dhe ai nuk e dinte që shqiptarët kishin fjalë goje. Dhe vonë morën vesh që njerëzit po ankoheshin që ato po shkonin në shtëpi për kafe, megjithëse ata ishin që e ftonin për kafe. Apo jo, interesante. Tani, fjala kundërshtime më brapa e ka idenë atë arsyetuarit të brendshëm, pra gjetjes së arsyeve që përmban idenë dyshimit, vënies në diskutim të çështjeve dhe të gjërave, është pra ideja e një shpirti që vazhdimisht në mënyrë të vazhdueshme kundërshton çdo gjë që ndodh në kish. Pra nëse murmuritja ka të bëjë me anën emocionale, është një përgjigje e çastit, kundërshtimi ka të bëjë me të menduarit në mënyrë intelektuale, gjetjes së arsyeve për të vënë në dyshim gjërat dhe për të kundërshtuar. Këtu ideja nuk është që besimtarët nuk duhet të bëjnë pyetje. Por ideja është që është shpirti kundërshtues, është shpirti për të vënë në dyshim dhe diskutim vazhdimisht të gjitha gjërat.
ankuar për ato. Pra çështja është qëndrimi në cilin i bëjmë gjërat dhe me tonin që i bëjmë gjërat. Një person që ankohet murmurim mbani mend ndaj Perëndisë, kundra Perëndisë, sepse në fund fare çdo gjë vjen nga Perëndia. Pra duhet kuptojmë këtë, dhe ta kemi parasysh gjithmonë dalë pak më vonë. Murmuritja diçka e kollajshme në kish apo jo? Secili prej nesh duhet të ruaj zemrën e tij, duke përfshirë edhe mua. Unë mund të takohem për juve. Qëra të. Murmuritja, pra të folurit keq për besimtarët e tjerë, të ankuarit për drejtuesit e kishës lart e poshtë, shkatron unitetin e kishës, shkatron dëshminë e kishës. Unitet që ne jemi thirrur ta ruajmë. Kundërshtimet në fakt shkatrojnë, ndajnë atë çfarë Perëndia ka bashkuar. Perëndia na ka vendosur ne së bashku të ecim së bashku në të njëjtën dashuri dhe të njëjtin unitet për të dëshmuar botës se kush është ai dhe çfarë ai ka bërë. Prandaj kushdo herë që ne përmes murmuritjeve tona dhe për kundërshtimeve tona ndaj njëri tjetrit apo ndaj drejtuesve të kishës apo ndaj vetë kishës, është një dëm i pallogaritshëm që i bëhet Ungjillit të Jezus Krishtit. Të dëshmisë së Jezus Krishtit. Prandaj Perëndia na thret që ne të rrëfejmë këtë mëkat sot, filluar nga unë i pari, të vetë pendohemi. Pra ne duhet pendohemi dhe të lëvizim në drejtim vjetë, të mësojmë të jemi mirënjohës ndaj Zotit për diçka. Tani fjala e parë që apostulli Paul përdor në këtë varg është faktikisht murmuritje, që thotë bëni gjithçka pa murmuritje, pa ankimi jehon në fakt në mënyrë të qëllimshme apostulli Paul Izraelin në shkretir, nëse kujtohet në dhjetën e vjetër të Numrat kapitulli 14 vargjet 1 deri në 38. Dhe unë juftoj në fakt ta lexoni në kohën tuaj sot. Pra nuk mund të arrijmë ne të shikojmë gjithë pasazhet nga Bibla, por mbani mend që Izraeli mbasi Perëndia i shpengoi që i nxorri nga Egjipti, aty ishin trajtoheshin si sklever, trajtoheshin shumë keq dhe mbasi Perëndia i çliroi dhe i bëri popullin e tij dhe i drejtonte faktikisht me urën e re ose edhe rehen që u qëndronte mbi ta çdo ditë, pra i mbronte nga dielli dhe çdo natë kishin një urë kolon që lëshonte dritë, pra zjarri që ndriçonte ata. Perëndia u kujdes për ta personalisht, i mbrojti nga Egjiptasi në mënyrë të vazhdueshme, por çfarë bën ata në mënyrë të vazhdueshme u ankuan ndaj Perëndisë ndaj Mojsiut. Tha pse na nxorë tha këtu tha. A nuk kishte vend varre tha në Egjipt tha që na solle këtu të hapin varret në shkretir. Pra nuk e kuptuan çfarë kishte bërë Perëndia për ta. Dhe apostulli Paul në fakt po jehon këto fjalë, thot, mos u bëni thot si Izraeli thot, që u ankua Zotit. Dhe thot, ju kujton madje apostulli Paul te paragrafin 10, mos u ankoni, ashtu si u ankuan disa nga ata, dhe u vran thot nga shkatruesi. Pastaj fjala kundërshtime, fjala tjetër, jehon gjithashtu gjuhën që është përdorur te ligji për të rirë 32:5, që referohet përsëri Izraelit që kundërshtoi Zotin në shkretir, pra në një rast tjetër, dhe apostulli Paul thot, ndaloni se vepruari. Si Izraeli thot në shkretir që u ankua dhe kundërshtoi Zotin, vini në veprim shpëtimin tuaj thot. Ndaloni se ankuari dhe kundërshtuari Zotin në fakt. Të kundërshtuari thot ndaj njëri tjetrit, apo të ankuari për njëri tjetrin, apo të ankuari për drejtuesit e kishës, apo për atë, e në gjithë më radhë, është ngritje krye ndaj vetë Zotit. Theksi apostullit Paul është që gjithçka që ne bëjmë si besimtar duhet të mos karakterizohet në asnjë lloj mënyre nga të ankuarit, por për më tepër të bindemi me gëzim, mirënjohës dhe falënderues Zotit. Fjala këtu gjithçka që thot apostulli Paul, në fakt i referohet gjithçka që ne duhet të bindemi të vëmë në veprim shpëtimin tonë sipas vargjeve 12 dhe 13, por gjithçka gjithashtu është mjaft më e gjerë dhe përfshin gjithçka që ne ka thirrur Perëndia ne, që nga lexuarit e fjalës Perëndisë, qoftë mbledhur së bashku, qoftë gjithçka që ne bëjmë, thot, ta bëjmë pa ankim, thot, dhe pa kundërshtime. Pra gjithçka që ne bëjmë në jetën tonë në shtëpi, gjithçka që ne bëjmë në punë, gjithçka që ne bëjmë në shkollë, gjithçka që ne kur jemi në kishë, në marrëdhënie me kishën, edhe kur jemi duke luajtur, me qëra fjala. Kur jemi duke luajtur futboll, apo basketboll, apo volleyball, çfarë do qoftë.
në të gjitha fushat, në fushën e martesës, në fushën e prindërimit, në miqësi, në shërbes, kudo përfshihet gjithçka. Pra, jeta jonë, thot, duhet jetë krejtësisht e lirë të mos ketë murmuritje dhe kundërshtime. Pra, ne jemi thirrur të bindemi prindërve në qoftë se jeni fëmijë, pa ankim dhe pa kundërshtim, të bindemi bashkëshortit, nëse jeni bashkëshorte, të bindeni mësuesve, pa ankim edhe pa ankesa, pa kundërshtime, qeveritarve, pa ankuar dhe pa kundërshtuar, dhe në çdo kontekst tjetër, me gëzim, pa ankim, pa kundërshtim, me mirënjohje ndaj Zotit për çdo situatë. Tani ankimi dhe kundërshtimi është, mbani mend edhe një herë, ndaj Zotit. Kurdo herë që ne ankohemi, ne po ankohemi Zotit. Kurdo herë që ne kundërshtojmë, po kundërshtojmë Zotit. Qoftë në punë, pra kur ne ankohemi për shefin në punë, kur ne ankohemi për prindin në shtëpi, kur ne ankohemi për mësuesin në shkollë, për bashkëshortin, për bashkëshorten, për qeverinë, për situata, për rrethana, për çfarë do lloj marrëdhënie, çfarë do lloj situate, ne po ankohemi, po murmurisim kundër Zotit dhe po kundërshtojmë Zotin, sepse çdo gjë është kundër Tij. Ai është mbret. Ai është ai që sundon mbi çdo situatë, mbi çdo rrethana, dhe ai qeveris këtë botë me çdo gjë që bën për të mirën tonë dhe për lavdinë e Tij. Madje apostulli Paul tek e para Korintë 10:31 është një varg që ne duhet ta dimë. Nëse hani, thot, nëse pini, nëse bëni ndonjë, çfarë do lloj gjëje që ta bëni, thot, si ta bëjmë? Për lavdinë e Perëndisë. Pra çdo gjë duhet bërë për lavdinë e Perëndisë. Pa u ankuar, thot, dhe pa kundërshtime. Edhe në mes të vështirësive, tendenca jonë është të ankohemi kur ka vështirësi, apo jo. Edhe ne jetojmë në një shoqëri që është me probleme. Ne jetojmë në një qeveri të korruptuar. Me qira fjalë. Ne jetojmë në një shoqëri që është e korruptuar. Por megjithatë, ne jemi thirrur të bëjmë gjithçka pa ankuar dhe pa kundërshtime. Pra ne megjithëse jemi të shpëtuar, ne jemi të prirur të vazhdojmë të ankohemi, dhe megjithëse jemi qytetarë të mbretërisë Perëndisë, ne akoma luftojmë me mishin ton dhe ne jetojmë në një botë të rënë, ne akoma nuk kemi shpenguar plotësisht, kështu që ne duhet të mësojmë se si të jetojmë pa ankime dhe pa kundërshtime. Perëndia lejon madje vështirësi dhe probleme në jetën tonë, sipas Jakobit 1, 2 dhe 3, dhe ne paralajmëron të presim ato me gëzim, pa ankime dhe pa kundërshtime. Madje na paralajmëron neve të presim madje edhe për ndjekjet që ne ndodhin në jetën kundërshtim, pra për ndjekjet për besimin tonë të presim me gëzim, duke qëndruar besnik ndaj Tij. Mateu 5:10-12, Gjoni 15:20. Prandaj edhe një herë duhet kuptojmë këtë që është e pashmangshme që ne do të gjendemi në situata të pafavorshme, apo jo. Ne do të gjendemi në situata të vështira. Kështu që ne jemi thirrur të mësojmë se si të jetojmë, pra si ta vëmë në praktik këtë shpëtim që ne kemi marrë dhe ne mund ta bëjmë. Pra, ju lutem, mos e bindni veten këtë mëngjes që ne nuk mund të jetojmë pa ankime dhe pa kundërshtime. Pse? E para ne jemi shpëtuar. E dyta, te vargu 13, çka kemi parë? Është Perëndia thotë që vepron në ju edhe dëshirën, thotë, edhe fuqinë për të jetuar pa ankesa dhe pa kundërshtime. Unë nuk thash që është e lehtë. Unë nuk thash që nuk është betejë. Është betejë me veten tonë, është betejë me botën, është betejë me djallin, është betejë me gjithë sistemin në cilën ne jetojmë. Që ne duhet të mësojmë ama. Pra ne duhet të mësojmë praktikisht si ta vëmë në punë këtë shpëtim që kemi marrë, që ne të jetojmë në këtë mënyrë dhe mund të jetojmë në këtë mënyrë. Nëse ne jemi besimtarë të Jezu Krishtit, ndjekës së këtij ne duhet të jetojmë në këtë mënyrë dhe mund të jetojmë në këtë mënyrë. Për shembull, le të marrim apostullin Paul. Apostulli Paul kur e shkruan këtë letër, ju më thoni, ti gjen se këtë letë ta fush këtë gjë. Okej, unë bëj për jashtë. Ndola unë jashtë loja. Po apostulli Paul? Apostulli Paul kur e shkruan këtë letër, është në burg për Ungjillin. Por mani më gjatë gjithë letrës, kjo është letra e gëzimit. Ai thotë unë jam i gëzuar, thotë unë i lidhur me zinxhir me një ushtar roman, thotë jam i gëzuar. Mirënjohës Zotit, madje për situatën në cilën ndodhet. Është i gëzuar dhe mirënjohës pra për këtë mundësi që ai ka për dëshmuar për Jezu Krishtin, gëzimi pra nuk varet nga rrethanat. Dhe ne jemi thirrur të jemi mirënjohës madje Zotit në çdo situatë, në çdo rrethan që ndodhemi, sepse Zoti na ka shpëtuar, Zoti po na
shpëton, po na shndrijon dhe do të na shpëtojë një ditë plotësisht, do na bëjë si biri i tij, dhe ai na ka dhënë jo hir, jo vetëm të besojmë në Krishtin, por hir për hir të Krishtit, të vuajmë për Krishtin. Pra me anë të Krishtit ne mund të bëjmë gjithçka, siç na thot ai te Filipianëve 4:13. Pra ne jemi thirrur vëllezër dhe motra këtë mëngjes edhe një herë. Nëse jeni ndjekës si Krishtit, ju jeni thirrur bashkë me mua të pranojmë çdo situatës të jetës tonë me falënderim dhe me mirënjohje. Edhe unë juftoj këtë mëngjes. Falënderoni Zotin për situatën në cilën ndodheni ju pavarësisht se sa vështirë situata juaj. Sepse është për të mirën tuaj dhe për lavdinë e tij. Pa murmuritje, pa ankim, pa zhgënjim dhe aq më tepër pa kundërshtime. Nuk ka përjashtime. Nëse si të krishterë ndodhemi në situatë të tillë, ne duhet të mësojmë pra si jetojmë në një mënyrë të tillë. Dhe ankimi, edhe një herë më lejon t'ju them që është një diçka kontradiktore. Të jesh i krishterë dhe të ankohesh është diçka krejtësisht kontradiktore, është e pamundur. Këto të pajtohen me njëra tjetrën. Kur ne konsiderojmë çfarë Zoti ka bërë për jetën tonë, çfarë po bën dhe çfarë ai do të bëjë në përjetësi dhe kush do të jemi ne me ne jemi bijtë e Perëndisë, madje nuk shihet se çfarë jemi, thot apostulli Gjon e para Gjonit 3:1. Por ne do transformohemi në bijtë e përjetshëm të Perëndisë, duke shndritur me Jezu Krishtin, duke mbretëruar me Krishtin për jetë. Sa kjo gjë është futur në mendjen tona dhe a jetojmë në dritën e kësaj. Edhe është mëkat në fakt që ne ankohemi për çfarë do lloj gjë që Zoti na ka thirrur neve të bëjmë. Çfarë do lloj gjë që jemi duke bërë, çdo ditë duhet ta bëjmë pa ankim dhe pa kundërshtim. Dhe ne të jetojmë në një mënyrë të tillë që është mirënjohje dhe falënderim ndaj Zotit për situatën në cilën ndodhemi. Çfarëdo që qoftë situata. Sigurisht që kjo nuk mësohet brenda ditës, unë nuk thash që as brenda natës, por ne duhet mësojmë të bëjmë çdo gjë pa u ankuar dhe pa kundërshtuar siç mësoi apostulli Paul në fakt e Filipianëve që ne do ta shikojmë 4:11-12. Ai thotë ka mësuar të jeni kënaqur, thotë, edhe kur kam, edhe kur nuk kam. Pra që do thotë që ishte e vështirë për Paulin ta mësonte. Pra mund të jetë e vështirë, nuk po them që është e lehtë, por ne mund ta mësojmë se si të jetojmë një jetë pa u ankuar, qoftë nga njëri tjetri, qoftë ndaj kishës, qoftë ndaj çfarëdo situate që ne jemi. Edhe ne, megjithëse jetojmë në një shoqëri ku ankimi është gjë normale. Edhe ne mund të mos dallojmë që është problem sepse ne jetojmë në një shoqëri që ankimi është në majë të gjuhës për çdo gjë ankohemi. Por ne mund të mësojmë me hirin e Zotit që të jetojmë një jetë që është në bindje ndaj Zotit, në gëzim, në çdo gjë me falënderim. Pra Ungjilli na tregon se si ne të kalojmë ose si jetojmë çdo ditë në jetën tonë, megjithëse ne mundohemi në situata të vështira. Pra, çfarë na mëson Ungjilli? Për qëra fjalë. Ungjilli na tregon se ne jetojmë më mirë se çfarë ne meritojmë. Në fakt, çfarë meritojmë neve këtë mëngjes, për qëra fjalë, sipas Ungjillit? Ne meritojmë të jemi tani në flakët e ferrit, duke vuajtur. Dhe çdo gjë më mirë se sa flakët e ferrit është më mirë, apo jo? Kështu që s'ka vend për të ankuar. Pra duke pasur parasysh që çfarë ne meritojmë, duke pasur çfarë ka bërë Zoti për ne, çfarë po bën dhe çfarë ai do të bëjë, nuk ka vend që të ketë vend për ankim. Edhe le të fokusohemi te Krishti. Le të ndalemi një sekond te Krishti. Merrni mendsinë e Krishtit. Krishti thot ishte Perëndi, në trajt Perëndie. Si mendoni, u ankua Krishti? Ai la të gjithë lavdinë e tij si Perëndi, u bë skllav, thot, u bë shërbëtor, u përul deri në vdekje e kryqit. Edhe nuk u ankua. Madje shkoi drejt kryqit, thotë Hebrejnë dhe kapitulli 12 me gëzim për shpëtimin tonë. Ne harrojmë, ne ankohemi kur harrojmë kush jemi, çfarë ka bërë Perëndia, po bën dhe do të bëjë. Pra ne duhet meditojmë, çfarë jemi në Krisht, çfarë ka bërë Krishti për ne, e gjitha më radhë, duke pasur parasysh këto çdo ditë ne të jetojmë në dritën e Ungjillit. Dhe më njëherë t'ju lap një ilustrim. Një predikues jep këtë ilustrim. Supozoni një njeri që është duke shkuar rrugës për në New York. Dhe ai po shkon për të marrë trashëgiminë e tij më të madhe. Dhe i prishet karroca 2 kilometër përpara se të arrijë. Ndërkohë që i duhet në fakt që të ecë deri atje 2 kilometra të bëjnë këmbë. Tani si thoni ju? Çfarë budalliku do ishte sikur ai filloi të ankohet që është prishur karroca dhe që i duhet të ecë në këmbë 2 kilometra, kur ai po shkon të marrë trashëgim më të madhe të mundshme.
Apo jo? Ne na pret trashëgimia më e madhe e përjetshme, e lavdishme, duke mbretëruar me Krishtin për jetë, dhe ne ankohemi që ka vështirësi në këtë jetë. Që Krishti vetë, që ishte Perëndinë, trajt Perëndie, u përul deri në vdekje për neve. A mund të ketë krahasim dhe mund të ketë vend për ankim? Jo, nuk mund të ketë. Prandaj ftoj këtë mëngjes që nëse jemi të prirur të ankohemi, Zoti na thotë këtë mëngjes, ndaloni së ankuari dhe bëni çdo gjë pa u ankuar nga kundërshtimi. Le të konsiderojmë shpëtimin tonë të madh, Ungjillin dhe të mësojmë të jetojmë me gëzim, sepse gëzimi nuk varet nga rrethana, por gëzimi ynë është Jezu Krishti. Nëse kemi Jezu Krishtin, kemi gjithçka. Së dyti, ne jemi thirrur të jetojmë në kishë së bashku, në unitet dhe të ecim me të njëjtën dashuri që na ka dashur neve Krishti. Apo ngoheni ju për dikë në kishë. Apostulli Paul thotë ndaloni së ankuari. Apo ankoni për drejtuesit e kishës. Ndaloni së ankuari. Jo sepse ka të bëjë me mua, por se ka bëjë për dëshminë e kishës. A karakterizohemi ne nga një shpirt kundërshtues? Zoti na urdhëron këtë mëngjes të ndalojmë së ankuari dhe kundërshtuar dhe bëjmë çdo gjë pa ankesa dhe pa kundërshtime në gëzim të numrin. Ani le të ecim. Arsye e parë që na jep apostulli Paul është që të nderojmë Perëndinë në botë si bijtë e tij, të patmet, të paqortueshëm dhe të pastër. Për një rreth thotë që të jeni të paqortueshëm dhe të pastër bijtë Perëndisë, patmet. Folja që është bëhen, fakt jeni është në greqisht të bëheni, dhe në fakt duket e çuditshme apo jo, që të bëheni thotë bi të paqortueshëm, dhe të pastër bijtë Perëndisë, patmet. Tani çdo thotë kjo? Në mënyrë që ne të shndrisim në botë për Perëndin, për Jezu Krishtin, ne duhet të ndalojmë thotë apostulli Paul së ankuari dhe të vëmë në praktik në çdo gjë në fushë të jetës, çdo fushë të jetës tonë, të jetojmë në bindje ndaj fjalës së tij me gëzim mirënjohës, pa ankime dhe pa kundërshtime. Në këtë mënyrë thotë dëshmojmë që jemi bijtë e tij. Pra, ne tashmë jemi bijtë e Perëndisë, siç e dimë neve në Krishtin tek Gjoni 1:12, Galata 3:26, ne jemi bijtë e Perëndisë përmes besimit në Krishtin. Ne jemi bijtë e Perëndisë përmes birësimit, Perëndia na ka adoptuar ne, na ka birësuar në bijtë e tij. Ne jemi bijtë e tij sepse na ka rilindur, na ka bërë krijesa të reja në Kristin, ne kemi marrë natyrën e birit të tij. Kështu që Pali thotë, duke ndaluar së ankuari, duke ndaluar së kundërshtuari, ne do të demonstrojmë praktikisht, jo thjesht me fjalë, jo thjesht si një ide, por në mënyrë praktike ne do të dëshmojmë që jemi bijtë e tij, që jemi të paqortueshëm dhe që ne jemi të pastër. Dhe madje Perëndia na thret neve të ndalojmë ankimet dhe kundërshtimet, të imitojmë Perëndin, të imitojmë Jezu Krishtin. Efesianëve 5:1. Që çdo besimtar, secili prej nesh të ndjek Krishtin dhe të bëhet si Krishti. E 2 Korintë 3:18. Gjithë procesi, gjithçka që bën Perëndia në jetën tonë është që të na bëjë neve nga ana praktike të paqortueshëm dhe të pastër, bijtë të tij, të patmet, dhe që kur dalim në ditën e Krishtit, përpara Krishtit, të lavdërojmë Krishtin me mënyrën se si ne kemi jetruar. Pra fjala e paqortueshëm do të thotë që është pa defekt, pa cen. Pra ne besimtar duhet të rritemi, duhet bëhemi si Krishti, dhe në këtë mënyrë ne jemi të paqortueshëm. Pra apostulli Paul është duke thënë, pikërisht, ose duke urdhëruar të bëjnë ato gjë që tashmë apostulli Paul është lutur që kemi parë te Filipianëve kapitulli 1 vargu 9 deri 11. Që ata të rriten në dashurinë, pra të rriten në të njohurinë dhe dallimin e dashurisë, dallojnë gjërat më të mira dhe thotë që të jeni të pastër dhe të patnjoll për ditën e Krishtit. Pra ai tani po kërkon aty atë gjë për cilën ai u lut për ta. Pra ne si besimtarë jemi thirrur edhe një herë të rritemi në dashuri për Zotin, të rritemi në dashuri për njëri tjetrin dhe të rritemi në dashuri për gjithë njerëzit, pa dallim. Në mënyrë praktike ti duam ata që të karakterizohemi nga dashuria, që në gjithçka që bëjmë ta bëjmë për të mirën e njëri tjetrit dhe për të mirën e çdo njeriu tjetër, ashtu siç Perëndia është i përkushtuar për të mirën tonë. Pra, a besojmë neve sipas Ungjillit që Perëndia gjithçka që bën e bën për të mirën tonë apo jo? Ne duam që Perëndia të jetë mirë me ne, pavarësisht se jemi mëkatar apo jo? Megjithatë ne ankohemi kur shohim që njerëzit nuk janë të mirë në ne. Apo jo? Por ndaloni një moment. Ankohemi ne që Perëndia është i mirë me ne, megjithëse ne mëkatojmë dhe nuk bindemi ndaj tij? O Perëndi, ti ke bërë një gabim sot. Ti qeni i mirë e i mëshirshëm me mua. Sepse unë kam mëkatuar ndaj teje.
Nuk kemi ankuar në një Perëndisë për këtë, apo jo? Shpresoj që jo. Por pse ankohemi për tjerët? Kur ata nuk janë të mirë ndaj ne, pse i trajtojmë tjerët ndryshe nga çfarë na trajton neve Perëndia? Apo jo? Kështu që ideja është këtu, që ashtu siç Perëndia është i mirë me ne, ashtu të jemi të mirë ndaj njëri tjetrit dhe ndaj gjithë njerëzve. Te Zanafilla 17:11 Perëndia i thot Abrahamit, ti jesh i paqortueshëm përpara meje, pa të metë. Pra ne duhet të jetojmë si bijtë të tillë, të paqortueshëm dhe pa të metë përpara Perëndisë. Fjala pastër nga ana tjetër do thotë e papërzier, do thotë ideja që është diçka që është e mirë, e papërzier me diçka, për shembull, themi ky është vaj i mirë, a nuk është i përzier me ujë, me lum. Ose ne themi që kjo verë është e mirë sepse nuk është përzier me ujë, ose ne themi që ky metal është i mirë sepse është i pastër, ose themi që benzina është e mirë sepse është përzier me ujë apo kush e di se çfarë është përzier. Kur flet për besimtarët nga ana, po flet nga ana metaforike dhe po thotë që besimtarët janë të padëmshëm, janë të pafajshëm, janë të pastër, pra nuk kanë motive të mbrapshta brenda tyre. Jezusi na urdhëron te Mateu 10:16 të jemi të mençur thotë si gjerprind dhe të pastër si plumbat. Pastaj mund të shikoni Romakëve 16:19, pra ideja është që jeta e besimtarit duhet të jetë absolutisht e pastër, pra e pastër që nuk kemi qëllime të mbrapshta ndaj njëri tjetrit apo ndaj njerëzve të tjerë. Pra të papërzier me mëkate dhe ligësi. Pra kjo është ideja. Pra ideja është këtu që ne si fëmijë të Perëndisë duhet të jetojmë në një mënyrë që është paqortueshme, askush nuk mund ngrer gishtin ndaj nesh. Si mënyrën se si jetojmë. Askush nuk duhet ngrer gishtin ndaj nesh si besimtar që ne kemi motive të mbrapshta ndaj njerëzve të tjerë. Pra që jemi të patmet, pafajsueshëm, pa cen, që nuk ka asgjë për cilën dikush mund ta kapë, po ai është gënjeshtar, ai gënjen për shembull. Pra është e pamundur që një besimtar të njihet si gënjeshtar, me qira fjalë. Kjo sa e njeh Krishtit. Pra duhet të jetojmë në një mënyrë thotë që ne si bijtë e Perëndisë nuk mund të fajsohemi nga askush në këtë botë. Edhe mund të pyes këtu mëngjes. Nëse unë do vija te puna juaj, edhe unë do t'i pyes njerëzit me të cilët ju punoni. A do të akuzonin ata juve për ndonjë gjë? A do akuzonin juve për gënjeshtar? A do akuzonin ju që nuk punoni mirë? A do akuzonin juve që jeni dembet? Edhe nëse është e vërtetë, ju nuk po jetoni si një bir i paqortueshëm dhe i pastër, dhe të mat patmet për Perëndisë. Pra ne duhet jetojmë si bijtë e Perëndisë. Fjallat patmet e ka fjalën edhe si në djatën e vjetër që përdoret për kafshët që çoheshin për flimë dhe ishin pas një lloj mete. Pra ne duhet nderojmë Perëndin si bijtë e tij. Dhe është ai që përsëri na jep në fuqinë për të qenë të pastër dhe për të qenë të drejtë dhe të shenjtë. Ashtu siç është ai shenjtë, siç ne lexuam nga para vjetrit, apo jo. Jeni të shenjtë ashtu siç jam unë i shenjtë. Dhe është e mundur të jetojmë një jetë të shenjtë dhe mund të jetojmë. Pse? Fuqia e tij është tërësisht në dispozicionin tonë, ai na ka shpëtuar, ai vepron në ne fuqinë për t'ju bindur atij dhe na jep këtë dëshirën. Pra ne me fuqinë e tij mund të jetojmë si të tillë. Juda 1:24 që do lexojmë në fund të pasazhit. Pra ne duhet të jemi të shenjtë si ati ynë qiellor. Ankimi na bën neve që të humbasim kripën që thot Jezusi, ju jeni kripa e tokës. Nëse ne jetojmë në një mënyrë të tillë që është jetë e qortueshme, një jetë me ankime, një jetë me kundërshtime, nëse jetojmë me një jetë që dikush mund ta fajsojë, ne kemi humbur kripën, nuk kemi më krip për tokën, nuk kemi më krip për botën. Nëse ne jetojmë në mëkat, ai mëkati ynë na erson dritën e tonë që ne kemi marrë nga Krishti. Kur ne realizohemi nga ankimi gjithë në radhë, ne nuk mund të jemi edhe një dritë të krip për tokën. Pyetja që shtrohet përpara se të kalojmë tek pika tjetër, është si po jetojmë, apo të jemi ne si bijtë e Perëndisë. Pa tmet, pa qortueshëm. A ndjekim ne shembullin e tij, apo jetojmë si Krishti. Pra le të jetojmë një jetë që është e pastër, e sinqertë në njëri tjetrin dhe në gjithë njerëzit e tjerë si bijtë e Perëndisë, për lavdinë e Perëndisë. Edhe motra, çfarë do lloj mëkati që ne po jetojmë këtu në mëngjes. Të fshehur apo të pafshehur. Që nuk nderon shpëtimin tonë, që nuk lartëson Ungjillin, që nuk nderon Jezu Krishtin, që nuk nderon birin e Perëndisë, ju ftoj që ne të pendohemi. Dhe ta vëmë në vend dhe të fillojmë të jetojmë si bijtë pa qortueshëm, të patmetë të Perëndisë. Dhe kjo na çon neve tek arsyeja e dytë, për të shndritur dritën e Perëndisë si hyjet e tij në një botë që është nën gjykimin e tij, duke mbajtur lart fjalën
jetëdhënëse të Ungjillit të Tij. Dhe ai thotë, ne jemi thirrur të jetojmë si të tillë në botë. Pra duke qenë të paqortueshëm, duke qenë të pastër, duke qenë bijtë pa të metë të Tij, pra si bijtë të Tij na ka thirrur në mënyrë që ne të ndriçojmë për Perëndin, të ndriçojmë për Jezu Krishtin në një botë thotë që është nën gjykimin e Tij hyjnor. Shpreha që kemi këtu brezit pa drejtë dhe çoroditur është një frazë që vjen në fakt nga ligji për të rirë kur Mojsiu përshkruan Izraelin si të tillë. Fjala në Bibla në shqip ka përkthyer brez drejtarak ose çoroditur, por mbas më mirë në shqip do të jesh brez i shtrembur dhe i mbrapsht. Dhe ideja është që nuk ecën drejt, nuk ecën në mënyrë të drejtë dhe ka qëllime të mbrapshta, vazhdimisht. Fjala shtrembëruar pra referohet një brezi që ka dalë nga vendi, që është si një shtremb që ka dalë nga shqinat, që ecën si mas qefit, dhe është korruptuar, pra ideja është shtrembëruar, korruptuar nga ana përmërore, dhe pastaj kjo fjalë përdoret edhe fjalë të urtë që thotë që jeton një jetë që ka dalë nga shtegu i ecën, që ecën jo në drejtsinë e Perëndisë, ecën në rrugën e errësirës, shtigjet janë shtrembëruara dhe që ecën në rrugë të devijuara. Tani, ne jetojmë në një shoqëri të tillë apo jo? Ata jetojnë në një shoqëri pagane, që është një shoqëri e korruptuar, një shoqëri e kontrolluar nga mëkati, në një sistem të kontrolluar nga mëkati, nga bota, dhe ne jemi thirrur të jetojmë si Krishti, të ndjekim Krishtin, edhe të jetojmë për Krishtin, për ladinë e Tij, me fuqinë e Tij, të jetojmë si bijtë të Tij të patmetë, të paqortueshëm dhe të pastër. Pra, ne jemi thirrur të jetojmë në këtë botë sipas standardit të Tij, por që kjo botë ka dalë nga standardi i Tij. Dhe ne jemi në këtë botë edhe një herë si bijtë e Perëndisë, duke jetuar thotë si, për të ndriçuar për Perëndin, duke mbajtur lart thotë fjalën e Ungjillit. Dhe fjala e Ungjillit nuk është thjesht pra fjala e jetës në këtë rast, pra është ideja këtu që Ungjilli është ai që jep jetë, është ai Ungjill që përmes nesh njerëzit Perëndia drejton tek vetja e Tij, drejton tek Jezu Krishti. Pra ideja është këtu që ne duhet ta mbajmë lart, edhe nuk është thjesht ne duhet të jetojmë një jetë të shenjtë, një jetë pa të metë, por ne vetë duhet të mbajmë lart, duhet ta mbajmë shumë lart. Dhe ideja këtu është siç një kup mbajtës që mban lart gjithmonë atë kupën ndaj mbretit apo ndaj atij që shërben, edhe ne vazhdimisht jemi të gatshëm gjithmonë për t'i ofruar kësaj bote që është nën gjykimin e Perëndisë, t'i ofrojmë shpëtimin. Pra duke mbajtur lart gjithmonë, jemi të gatshëm. Pra kurdo herë që njerëzit janë të, domethënë kudo që ne jemi, kemi një kupë në dorë. Kjo është ideja. Pra që ne gjithmonë kemi një mesazh për botën. Pra gjithmonë jemi gatshëm të ndajmë Ungjillin, pra mbajmë lart fjalën e jetës. Pra ne jemi lënë në këtë botë që të jetojmë si Krishti. Ne jemi lënë në këtë botë që të jetojmë për Krishtin. Ne jemi lënë në këtë botë që të jetojmë në dashuri për njëri tjetrin, me dashurinë e Krishtit, të ecim në unitet, të qëndrojmë krah për krah njëri tjetër, të mbajmë forcë së bashku këtë Ungjill, pra përpara botës që është duke vdekur dhe duke shkuar në ferr. Kështu që, vëllezër e motra, ne jemi drita e botës në këtë moment, përmes dritës së Krishtit. Jo vetëm përmes jetës tonë, por edhe përmes Ungjillit. Ne jemi në botë edhe një herë për t'i dhënë kësaj bote mesazhin e shpëtimit. Le ta mbajmë lart, sa më lart këtë Ungjill. Pra ne jemi thirrur, vëllezër e motra, ndajmë Ungjillin me çdo njerëz që Zoti ka vënë në jetën tonë. Shpreha në shqip që është përkthyer, ndriçoni thotë si pishtar në botë, fjalë për fjalë do thotë si yje në botë. Dhe do thotë si drita e Perëndisë, dhe me këtë duket se pali ka në mend faktikisht Danieli 12:2, nëse u kujtohet Danieli 12:2. Atje thuhet, ata që kanë dituri do të shkëlqejnë si shkëlqimi i kupës qiellore, dhe ata që kanë çuar shumë veta në drejtësi do të shkëlqejnë si yjet për jetë. Dhe zëmo, dëgjoni pak më mendje. Ne duke mbajtur lart thot apostulli Paul fjalën e Ungjillit, duke çuar sa më shumë njerëz tek Jezu Krishti për shpëtim, ne do të ndriçojmë thot për Perëndin, thot përjetësisht si yjet e Tij. Pra shikoni çfarë shpërblimi të madh që i pret të gjithë ata që jetojnë të gatshëm gjithmonë dhe duke ndarë Ungjillin me njerëzit e tjerë. Pra ne si kish kemi përgjegjësinë ta vëmë në veprim shpëtimin duke ndarë Ungjillin me njerëzit. Pra vëllezër motra, ne jemi thirrur në këtë brez, në këtë kom, në këtë vend, që duket që është një vend në errësirë,
por që ndryshon sa më shumë Ungjilli fort, nëse ne jetojmë për Krishtin dhe e mbajmë fort fjalën e Ungjillit. Drita gjithmonë shkëlqen më fort në arsye. Pra arsyeja e kësaj shoqërie shqiptare nuk duhet na friksojë. Në fakt ne duhet na jap zemër. Ungjilli ndrit më fort në Shqipëri se sa në Amerikë, me qëra fjala. Mund të ndrisë. Amerika mund të ketë atë kulturën akoma traditës krishtere. Shqipëria është bardhë e zi. Dhe kur ne pra në Shqipëri të qenurit gënjeshtar, i pandershëm, mashtrues, është norm, apo jo? Por kur ne si besimtarë jetojmë krejtësisht nga në hirin e Zotit, ndryshe nga kjo botë, ne ndryshojmë fort. Fort për Krishtin. Dhe themi që ne jemi të tillë për shkak të hirit të Krishtit. Ne jemi të tillë për shkak të Jezu Krishtit. Vëllezër motra, ne kemi Ungjillin jetëdhënëse. Ju keni Ungjillin jetëdhënës, ju keni laçin e jetës, ju keni bukën e jetës, unë kam bukën e jetës. Ne duhet të ofrojmë këtë bukë, këtë dritë, këtë jetë, këtë ilaç shërues, çdo njeri ju. Dhe për këtë arsye jemi në këtë botë. Për asnjë arsye tjetër. Jo për veten tonë, por për ndryshuar për Krishtin. Dhe kjo na çon neve të arsye e fundit, thotë që të mos jemi duar bosh në ditën e Krishtit. Vëllezër motra, ai thotë unë të kem me sa të krenohem në ditën e Krishtit, pra të mos mburrem kot në ditën e Krishtit. Se as nuk vrapova kot, as nuk mundova kot. Vëllezër motra, apo vrapojmë neve dhe punojmë për Krishtin, edhe për të shërbyer Krishtit, apo po vrapojmë dhe po mundohemi për veten tonë. Apo e vëmë në veprim shpëtimin tonë, duke mbajtur fort fjalën e Ungjillit, që njerëzit të shpëtohen, dhe që sa më shumë njerëz të shpëtohen, që kisha të rritet përmes nesh, dhe që ne në ditën e Krishtit, me qëra fjala, do japim llogari. Secili prej nesh do të japë llogari përpara Krishtit. Si kemi jetuar, si kemi shërbyer Krishtit. Dhe pyetja që është, a do të jemi neve duar bosh? A do kemi ne, çfarë ti themi Jezu Krishtit, çfarë kemi bërë për të? Jo se Jezu Krishti, ju lutem, dëgjoni pak më. Di që është fundi i mesazhit dhe vëllezër motra, dëgjoni pak një sekondë, ju lutem. Krishti ka lënë fronin e tij për neve. U ishte Perëndi, nuk e mbajti fort, u përul, u bën një shërbëtor, skllav i ynë për shpëtimin tonë. U përul deri tek në kryqin. Çfarë po bëjmë neve për Krishtin? Si po jetojmë neve për Krishtin? Si jemi mirënjohës ndaj Krishtit që ai ka dekur në kryq për mëkatet tona, që ai jetoi për neve. Pra si po jetojmë neve në dritën e kësaj të vërtetë kaq të madhe. Dhe një ditë a do të jemi në gjendje të themi neve që unë shpëtova, por unë s'kam asnjë gjë Jezus të jap ty. S'kam asnjë gjë të ofroj ty. Jam dorë bosh. A do të turpërohemi ne përpara Krishtit? Pali thotë që unë kem nëse të krenohem në ditën e Krishtit. Pra dita e Krishtit referohet ditës së ardhjes së Jezu Krishtit në botë. Ditës kur ne si besimtarë do të gjykojmë, do të shpërblehemi nëse kemi shërbyer Krishtit apo jo. Prandaj unë ju ftoj në fakt në kohën tuaj, hapeni Biblën tek Mateu kapitulli 25. Edhe aty keni shëmbëtyrët e talenteve, nëse ju kujtohet. Dhe ideja e kësaj, sepse nuk kemi kohë që ta shikojmë, por ideja e kësaj shëmbëtyre është kjo. Zoti Jezu Krisht, secilit prej nesh i ka dhënë aftësi, i ka dhënë burime, secilit prej nesh i ka dhënë talente, i ka dhënë para. Vëllezër motra, ju lutem, më dëgjoni motra. Secilit prej nesh i ka dhënë aftësi, dhunti, para, zotërim, edhe shumë gjëra. Dhe pyetja vetme që Jezu Krishti do t'ju bëjë juve në ditën e gjyqit, në ditën e gjykimit, në ditën që ne do japim llogari, është a i kemi dhënë neve shërbim të tij për mbretërinë e tij, për lartësimin e tij, gjithçka që ai na ka dhënë. Apo e kemi dhënë për veten tonë dhe ne do ta kemi humbur për jetë, për gjithmonë. Dhe po ta lexoni me vëmendje këtë shëmbëtyrë, ai tregon për secilin prej tyre që mori talentet dhe i vuri në punë, por në fund fare tregon për një shërbëtor që nuk e vuri në punë atë çfarë Zoti kishte dhënë. Dhe secilit prej tyre që kishin shërbyer Krishtit me çfarë ai kishte dhënë, ai thotë të lumt shërbëtorin besnim.
A duam neve që kur të shfaqemi para Krishtit Jezusit të lumt shërbëtorin besnik, të lumt që më shërbeve mu, të lumt që përdoret çfarë dashun ty për lavdin time, në mbretërinë time, që Perëndia në gëzimin e tij, në dashurinë e tij, jo do që ne të na përfshijë në shërbesën e tij. Por shikoni se çfarë i thot atij tjetrit. Po kështu erdhi ai që kishte marrë vetëm një talent dhe tha: Zot, e dija që ti je i ashpër, që korr kur nuk e mbjell dhe mbledh kur nuk e shpërndarë. Mbani mend që herë e kaluar që ju thash Perëndia mbjell, që korr edhe aty ku nuk ka mbjell me qira fjala. Jo më aty ku ka mbjell. Dhe pata frikë dhe shkova thotë fsheja talentin tënd në tokë, ja ku e ke talentin. Dhe Zoti ju përgjigj dhe i tha: Shërbëtori ligtha dhe përtac. Ti e di se un korr aty ku nuk ka mbjell dhe mbledh aty ku un nuk kam shpërndar. Ti duhet të kishe vënë paranë time tek mbysjet e parave dhe kështu në kthimin tim do ta kishe marrë fitimin me interes. Le ta marrin pra talentin tënd, jepi atij që ka 10 talente, sepse atij që ka do t'i jepet dhe do t'i teprojë, por atij që nuk ka do t'i merret edhe ajo që ka. Dhe shërbëtorin e pavlerë, hidheni në errësirën e jashtme. Atje do t'i jetë qarje të kërcënime të këmbësh. Dhe zë modë juftoj që t'jetojmë për atë ditë, t'jetojmë për ditën e Krishtit. Mos jetojmë për këtë botë, por t'jetojmë që t'japim frut për Krishtin. Për atë ditë që ne do t'japim llogari çfarë kemi bërë me jetën tonë, si kemi shërbuar Jezusin Krisht.